Vetëm disa ditë pasi Ministria e Arsimit ka hapur konkursin për kreun e drejtorisë arsimore rajonale në Fier, pranë këtij institucioni janë depozituar 15 aplikime. Drejtori aktual i komanduar Ilir Lugaj bën me dije se aplikantët kryesisht kanë eksperiencë drejtuese dhe vijnë nga sektori i arsimit. Sipas tij, pas përfundimit të konkursit, rezultatet e të cilit do të bëhen publike në datën 5 nëntor, до të nisin edhe konkurset për drejtuesit e shkollave 9-vjeçare dhe të mesme. Brenda muajit janar 2014, duhet filloj dhe përfundoj procedura për konkurimin në drejtorit e shkollave në bazë të ligjit të ri për arsimin paraarsitar dhe të udhëzimit për emërimin dhe shkarkimin e drejtorit të institucionit arsimor. Shkarkimi drejtoreshës së arsimit në Fier, Miranda Bullati, erdhi më njëherë pas një kontrolli që auditi i Ministrisë së Arsimit dhe Sporteve realizoi në këtë institucion ku u vu në re shkelje të rënda. Përveç drejtuesit të parë u shkarkuan gjithashtu edhe punonjës të tjerë të këtij institucioni. Aktualisht Prokuroria e Rrethit Gjyqësor në Fier ka çelur hetimet ku ish drejtoresha Bullati dhe stafi i saj akuzohen për abuzime.